Pamjet e ofruara nga operatori ynë Gentiela Boti paraqesin rrugën e lagjes Kadri Kysri, e cila është lënë jashtë vëmendjes nga qeverisjet lokale të kaluara. Një rrugë totalisht amortizuar gjithë gropa, gura e copatullash që banorët i kanë vendosur për të shmangur ndonjë rrezik gjatë kalimit, kurse për qarkullimin e makinave përgjatë rrugës asnjë bëhej fjalë. Por kjo pamje se afërmi do të përkasë shkuarës dhe arkivit sepse bashkia e qytetit të Lushnjës ka vendosur të ndërhyjë për rekonstruksionin e kësaj rruge. Siç bëhet transparente edhe përmes tabelës e vendosur në një vend të dukshëm, do të kemi një ndërhyrje në infrastrukturën e rrugës Unaz e ish depos Duhanit. Investitori i këtij objekti do të jetë bashkia e qytetit Lushnjës me financimet e saj, kurse si përmarrës do të jetë firma Zdrava SHPK. Mbikëqyrës i punimeve është shoqëria Indi 18, vlera e kontratës arrin shifrën 21.084.614 lek pa TVSH dhe afati i punimeve është për 6 muaj. Punonjësit dhe mjetet në përdorim gjende në krye të detyrës e po punojnë për të realizuar objektin brenda afatit. Është koordinuar mirë edhe marrëveshja me qytetarët që preken nga zgjerimi i rrugës. Firma po punon çdo ditë për të krijuar terrenin e duhur për kalimin normal të automjeteve dhe siç kemi informacionin, rruga do të ketë edhe ndriçim e kanalizimeve të duhura. Si shprehen të kënaqur banorët e lagjes, në këtë rrugë nuk është vënë dorë prej mjaft vitesh. De tani jam shumë i kënaqur dhe inshallah kështu punoshin gjithkohon. Ti rregullojnë gjithë lagjet, gjithë. Se ne kemi 30 ca vite këtu dhe nuk vetëm në përsopa gropa, me çizme peshkatarsh, bile, me çizme kështu, se me çizme të vogla është kollaja punë, po me çizme peshkatarsh dhe me zor kemi dalë me balë në bazar, turbi Zotit. Megjithatë, unë duhet që kjo punë inshallah falë bashkisë këtyre tjerëve, kush e ka këte ndoshta firmat apo qeveria, që na mundsoj këte favor që të regulohet gjithë makina, se unë kam 4 kalemaja shtetit gjithë makina. Nuk vinë do t'i lejnë makinat poshtë. Shumë më të nëgjë, ju falem dhe shumë, nuk që kratë.